Pa e papers, a ishin ato papersit? Pandora papers. Papers. Pandora. Kutia Pandorës. Kutia Pandorës. Qa ka ne histori nga afër sportit shqiptar në i gjë aty? Afër sportit se Guardiola shqiptar... ishte Guardiola, e gjove? Ishte edhe ekip jodi preferuar. Kush? Ka lidhje me Barcelona, se Shakira ishte pjesë... Për me Shakira e ekipi. Po, ne e njerit pike, korruptuar ka ku dopë, se në Shqipëris kemi një... Pike. Si nga shqipë, gjitha tjetë mirë. Brënda familjes është ajo, e? Brënda familjes. Pike. Po nga Shqipëria ne i lajmë tjetër bombë, kemi gjithë mërëni sot? Pritët ndoshta emri i politikanit, flitë vetëm për një politikanit. Qëndroni deri fund procesit, do keni emër sot nga Abras, gjithë është rastore. Dashur miq, kemi edhe një lidhje Skype, drejt për drejt. Zotin Safet Gjici, presidenti Kuksi, të rikthehet sërish në procesin sportiv, mirë mbrëma. Çfarë ka ndodhur këtë javë në faks? Përdo? Çfarë nuk ka ndodhur këtë javë? Gjithmonë sport ndodhi çudira, ditë të pun. Kështu që... Okay. Por... mediat... u çuditën bërëm fakt se pa orë akoma në Tiranë nga Elbasani ishte shkarku trajneri i ekipit Kuksit. Okej, okay. Zoti Safet, dorim për mbas 2 minutash bashk, do doja vetëm prezantoja zyrtarisht me tifozën nr. 1 qytetit, ja ku e ke Rola Doçi, njihu me të Safet sepse mbështet pafundësisht Kuksin, ja ku e ke. Dhe do doja që të shndrojnë edhe ja ku e ke. Kështu që mbas pak ne do jemi prapë. Mrekulli, mrekulli. Kuptoj okay. Që dhe Kuksi ja, çfarë tifozësh ka? Në proces të ashtu miqë para... Nuk ka Partizani Manuç. Jo, okay. Sot kemi një kukës një vëllas një sot. Se Alesja Bami e Sakova se ka deklaru këtë pëlqimin e fundit. Jemi në proces të ashtu miqë dhe... Adi, Redi Jupi, Lorenzi Mini, Zim Sinemati, Kosta dhe unë, tashmë kemi zgjidhur hadhin që na ka shoqëruar gjatë gjithë tyre viteve me flokët tanë.